Që kypa është vendi i quqën se lishti legendar i maljeve të malsinës. Burra me tradita burnore edhe njerëzore në histori e vetë mbarë. Këtu në këto treva, në vitin i mi e 879, nga mali i zi, ka ardhë vullnetar ose ushtria e Martmilanit. Në kohën kure kanë sulmuar në vitin i mi e 876, Trieshin, gjysma e Trieshit, ka dalë për jashta e kanë shuar shtëpia të veta. Mirë po, disa njerëz të cilët kanë ardhë këtu miq për me i pritun se lishant në këto shpia që përshihin këtu, por në sigurisht janë fem matë ndërshuashme, në shpia matë vjetra, matë jo tashtë si tashtë të përsosuna me i pamë, por janë fetë bukura e të mira me veti burnore si kanë jetu burrat e njerëzit e famshëm në këtë të treva në këto shpia, këto guri të se lishti, por edhe zemra të njët ka qenë si guri. Ele kanë ardhë vullnetarët ose ushtria malazeze e kanë rrethuar kësaj të selishti. Ele u kanë thonë që me dorëzua mitë në shpi. Por selishtjanë, si tradit e tyre burrore, si tradit e vleshme kombëtare, kanë thonë që ne, si do t'i dorëzojmë njerëzit mitë që në kanë ardhë në shpi. Ajo nuk ka ndollë kundë në komin shqiptarë, e agja në, nuk e prenojmë. E atër ato kanë thonë, në kjo se nuk i dorëzoni misë që kanë ardhë në shpijë të rishan, je do të u kemi rrethua edhe do të përvlonë gjilve këtu mrenda në shtëpi, në shpija tuaja, do të u djekë në shpija edhe do të vratë më juve. Edhe si lishan, prapë se prapë, nuk ka kanë mush menin, po kanë thonë, edhe ne do të qëndrojmë mrenda mundësive tona, mrenda fuqive tona, edhe me të vërtet ata kanë luftua dhe në pikën e funit. Që këtu shpija para në shtindodhe, që kjo këtu? Që ajo shpia të ku është shpia bardhë aty. E kanë dieg, edhe këtë tjetër është dieg e zemilicit, edhe mara shprenqit aty, që këto dy shpia e kanë dieg. Janë dieg edhe tjera shpia, e në shpinë atje, edhe fosh në një njeri, është përvlua e është bashkrum prej dieget. E kësajt kanë luftua, derisa janë, është mundë ushtëria malazeze, edhe është dieg e ka shku poshë, ka i tenë, të kanë veri e kanë shku prapër në shpia. Por që, burnin, e kjo është gjanë një vend i paharrueshëm, vendi i Selishtit. Sot fatkesisht, në këtë fshat, vetëm mund të ndodhen shpia të thata. Pa njërë, pa njërë që banojnë tonë. Dy shpia vetëm duke këtu të dikun janë, që janë të banushme. Ta shti, je këtu më duke të përmi menja, edhe je konë dikun një tjetër, se tonë e kanë shua sikur në fshatin e Prifnit, nuk jeton kush në tamë vetëm dy familje. Dy familje jeton e kush tjetër kush. Qërës janë shë djenë koha, e pra këtu një fshat i njohëtun historikisht, i majtun men historikisht, i daluan me thonë, mundem lirisht, mundem me thonë, i daluan në malësin e mbishkodës. Shtëpia e dikushme, po tanishme janë e ujkësurit. Cili me zefkollën që e njoftën këtu vullajit këta jenë për Lulgjuraj, duke hinë Shkoder, ka dalë ushtëria turkë, hymje në Shkoder, edhe kanë thamë me dorëzu armë. Edhe ata kanë thamë, jemë burra nga Malësia e armët na nuk i dorëzojnë. Nuk e kemë adet me dorëzu armë, po duhet me hinë me armë. Edhe të këfuni funi, në funin e mramë nuk kanë prenuar sesi, edhe kanë fillu luftën aty, e ata të dy kanë metë, por kanë vra edhe në ushtrinë turke, kanë vra në hymin e Shkodrës. Në ata në ditin nuk mune me kuptua, me ditë, por aty kanë metë si heroje dhe ata burra. Rethi i valet të cithë këtu, që lishjant, janë bashkua në mëna mjetë, për me nej, me ba muhabet, leshni, e muhabetet ndryshme, fshatare, jetësore,
të cilat I kanë bashku, jenë bashku. Tu e kanë pas rethin këtu, si e li thonë rethi I valëve. Tu për anë, për valën e shtë në shpia e Zef Milici, I cili e kalën jetën e vetë për shok edhe për kumar në 12 shkurt të vitit 45. Shpia ti është kjo, gjellë një pejkushet, si janë kënë pejkushet, edhe një trishën. Si thash për para, shpia e Zef Kolës, Kolujks, I cili nuk ka pranua me dorëzua armë të nëhyme të shkodrës turqve, Nizam, por ka luftua edhe ka lënë jetën e vetë aty, duke luftua edhe ka ndranë në shumit prej turqve që kjo shka shpia ti Zef Kolës. Zef Kolës. Kjo shpit është kënë shpia e kolë Marik Gjeks. Marik Gjeka në një vend të cilën kemë shko tashme inqizua, në kullën e Bukrinës, është kënë në luft kundra Nizamvet, kundra shtujës turke, të cili e ka tërgohë vetin në darata më të partë, më të fanshvit në luft, edhe është përpushtua kulla e Bukrinë në vitin me 25 mars të vitit I 1990. Këtu njën gurt gërmala e kullës turke të cilt në kohën e Turkis kanë ardhë dhe I kanë punua kullën këtu për me ruajt venin, fushën që mos me zbrit fshatart e këtine maljeve në fush, në tus, në Podgoric e ma të tje për me vazhduat të shkutit. Në vitin 1911, me 25 mars, malësor, tanë të këtyne treve, pasi si nëllëm e këtu afrë sedishti, po thëmë sedishtit, lovkës, priftit edhe pikales, janë bashkua të kisha e grudës, dhe kanë pru vendimin për me sulmua në këto kulla të rëndës suksë. Kjo është kulla e Bukrinë, edhe me 25 mars, të pa përgatitur me armë, as me municion, njerëzit tanë heroj, burrat tanë heroj, nga selishti, lovkat, prisnë dhe pikala, ose kundër të barabarit, edhe kanë përvecua këtë kullë, edhe këtu janë tërgua, trima heroj, turku për gjithmonë e jetën, ushtria turke, ma nuk ka shkelë në rëndën e suksë ma, por janë kërë rojët e kanë ruajt gjithë kënë atje poshtë,
në kanë lishah jetë nga prancimit, si mos me ardhu shtëria turke me e zaptu këtë vene. Kura përdesua kjo kull, kura marrë kjo kull a dieg, a dieg. E kështu ka përfundua pra shkurtimisht, po ju them, lufta e përgjakshme në këto treva e majsis. E këtejnë rëzë e sukë, kur ma thash, edhe për para, s'ka hinë turku ma, në kone e time, me shkejnë.